Kemi bërë punë tjera që janë pak aq të rëndësishme. Lagjën 18 ju jeni dëshmitar si është transformuar vetëm në një periudhë 8 mujore kjo lagje ku gjithë pallatet parafabrikat tashmë janë të veshura me sistem termoizolues me kapot. Kemi bërë kështu jo vetëm kursimin e energjisë, por edhe rritjen e vlerës së pronës. Projekt i cili duam ta shtrim në lagjet 16, 12, 17, atje ku ka objekte të ndërtuara para 90-s. Në lagjen 5 kemi pasur problematika specifike, këtu mbas se ka familje të cilat i përkasin pallateve të shembura apo atyre që ende nuk janë shembur. Kemi bërë një takim me banorët, kemi filluar një vlerësim financiar dhe ekonomik në mënyrë që ato pallate, të cilat ndodhin lagjen 5, që janë për të prishur, të rindërtojmë atje me buxhetin e bashkisë së Durrësit. Do të jetë premtimi i radhës dhe shumë i rëndësishëm, për ne sepse fondi që këto objekte kërkojnë zë një rol shumë të rëndësishëm në buxhetin e bashkisë së Durrësit. Qohet ai kandidati që pretendon që është kandidat dhe thotë jam kundër zhvillimit të portit. Po pse? Çfarë? Jo, po në fund fare ka interesin thjesht personal. Ka interes thjesht personal, sepse ka interesa, siç i demaskojnë dhe mediat, që është i lidhur me interesat për ato koncesione që bën një hap para se të humshin zgjedhjet në 2013-ën dhe kanë ato interesat e vetë personal. Pra nuk i rre fare atyre për qytetin, nuk i rre fare për asnjërin nga ju, vetëm për veten e vet. Bandat, krimi. Kush është banda? Ju jeni banda? Këto gocat që janë këtu, këto gratë, ju jeni banda, ju jeni kriminalët. Se unë s'përshof kriminalët. Po, si jeni ju kriminalët? Pra ato fyen në mënyrën më paturshme 52.000 qytetarë të bashkisë Durrësit që kanë votuar për Partinë Socialiste dhe për anë.